Për Partinë Demokratike, superskandali i korrupsionit në doganën e Durrësit që po publikohet prej 2 ditësh nga News 24 tregon se pushteti Edi Ramës është frymëzues i sistemit korruptiv që vetëm vjedh. Qindra kamera ka porti Durrësit për të monitoruar çdo lëvizje, çdo hyrje dalje, por me sa duket, ato nuk kapin dot lekët që ndërojnë duart nga tregtarët tek doganjerët bedel të Belindës dhe Edit. Thonë se gjëndja do të ndryshoj sa po qeveria të instaloj satelitet 1 dhe 2, dhe pas kësaj, hajdutët nuk do të gjejmë vrim ku të futen. Shihni se si doganjerët e portit të Durrësit, si të jenë fatorino autobuzi, japin biletat e marin 30 lekshin haptas fare, bëjnë dialog korupcioni, marin para në dorë dhe ofrojnë siguri kontrabandistëve. Të gjitha në kurisë të arkës së shtetit dhe taksa paguesve. Këto para sipas Partisë Demokratike përdoren më pas në zgjedhjet e radhës. To lekë të vjedhura nga shqiptarët të përdoren për zgjedhjet e radhës. Kolektiv është vendimi që Shqipëria nuk ka rëndësi, për sa kohë që partia dhe pushteti dalë nga thesi i vjedhjeve janë mirë. Për personat e përfshirë në rrjetin e rrushfetit në portin e Durrësit, Partia Demokratike thotë se kanë gjetur punë pas kontributit si patronazhist në vjedhjen e zgjedhjeve, apo të tjerë që janë të afër të funksionarëve të lartë me shërbim pranë Edi Ramës.